Para 30 vjetëve, gjysa e Kosovës ka mbyllë duhan për shkak të fabrikës duhanit në Gjila. Duke ndihmuar industrinë përfaqëse, agroindustrinë, duke ndihmuar edhe kujkun që mbyll, por në të njëjtën kohë edhe mundson tregun të lëshitë të ajit. Na qatë biseda gjithëherë që i bojnë kështu një shoqërorin Ferizaj, edhe kom postu para një viti në Facebook, që vetëm vetëvendosja do të abje një ministri për herë parë për Ferizaj. E këto, sot dush edhe më nëjdo në këto, që nesër të prezentesh aty se 17 vite mas luftës, ku na e mushri bugjetin e Republikës Kosovës, asë njerë ministrë s'ke mosë.